Në asamble në FSHF-ës që unë blodhë këtë të mërkur, ishin të pranishëm edhe përfajsues nga UEFA e FIFA, por edhe presidenti i Federatës së Kosovës, Agim Ademi. Presidenti i Federatës Italiane të futbolit, Gabriele Gravina, në cilësin e zëvëndës presidentit të UEFA-s në asamble në FSHF-ës, në fjallën e ti kujtoj se institucioni i futbolit evropian është shumë i vëmenqëm dhe ndërhyreve të jashtme në familjen e futbolit. Sporti nuk duhet të bëj politik, por nësot urojmë pachen, shpresojmë të rikëthemi në jetë normale të ketë pache. Kemi parë shumë tensione dhe ndryrime të jashtme në botën e sportit, që ka sjellu si UEFA në shumë të vëmendshme. UEFA dërgoi një delegacion madje vetë Ferin Erdi këtu, shpresoj që pas kësaj asambleje të kemi hedhur gjithçka pas shpine e që nga ky konsensus të kemi një shpirt solidar me të cilën të drejtohet futbolli shqiptar. Në asamble ishte prezente edhe shefi i federatave në FIFA, Nodar Al Karkaci, i cili nënvizoi se futbolli shqiptar është modernizuar për sa i përket infrastrukturës. Ashtë e vështirë që këto ditë ndjek është lajmet mbi futbolin, sa u përket zhvillimeve për futbol shqiptar nuk ka shumë për të shtuar, ndër vite kisha shansin të ndisha zhvillimet e fundit të futbolit shqiptar, duke që në presidenti federatës në Gjeorgji dhe duke që në dëshmitar i zhvillimit me leadershipin e presidenti duka keni një stadion fantastik, infrastruktur modern e mbres lanse. Presidenti i Federatës së Futbolit të Kosovës, Agima Demi, tha se ndihet pjesë e fëshëfës dhe se duka është personi i parë që ka përfesuar Shqiprin në ekzekutivin e UEFA-s. Nuk është e let të kesh një njeri në qeverisin e Europionet e futbolit. Për herë të pare kemi një shqiptarë që është Armando Duka dhe duhet të jepën për kraje është në derë për një shtetë dhe për një kom kesh njëri të kesh një njeri të tilë. Ne gjëmë vetën në këtë pjesë sepse edhe ne kemi përfitu si federat me vogël, me dukime, me infrastrukturë dhe me të gjitha. Në fakt, unë jam shumë ndërur se kam model ku të marë. Pra këtë model, besoj që duhet të në përkrajnë të gjithë, të gjithë duhet të përkrajnë futbolin dhe Federatën Shqiptare.